kryesore të ditës. Sot në veting doli kryetari i gjykatës së lartë Gjezair Zakajori, i cili u paraqit pa avokat. Më herët vetingu shqyrtoi dosjen e prokurores Rovena Gashi, por vetë prokuroria nuk u paraqit dhe nuk u mbrojt as me avokat. Vetingu i gjeti probleme të mëdha me deklarimet e pasurisë. Një shpërthim ndodhi në orët e para të mëngjesit të sotëm në një ambient bosh pronë e ndërtueses Drita Lulo. Shpërthimi shkaktoi vetëm dëme materiale edhe ndaj disa mjeteve që ndodheshin në rrugë. Emri i ndërtueses është bërë njohur gjatë seancës së vetingut të gjyqtarit Fatos Lulo, i cili tha se e motra i kishte dhënë borxh $500.000. Prej muajt shtator nis aplikimi për t'u pajisur me tapi për shtëpitë e ndërtuara para vitit 1991. Pallatet e kohës së komunizmit ende nuk janë të gjitha me dokumenta, janë mbi 60.000 ndërtime. Përfitues janë edhe pronarët e shtëpive mesjetare. Mbi 400 persona janë ankuar ditët e fundit për mashtrim me thirrje telefonike me prefiksa të huaj. Dëmi në total është 500.000 lek. Ekspertët e AKEP, institucionet që kujdeset për të mbrojtur qytetarët nga këto mashtrime, i jep këshilla se si të mbroheni edhe nga mashtrimi me e-mailet. Sot në veting do të dalë kryetari i gjykatës së lartë Gjezair Zakajori, ndërsa më herët është shqyrtuar dosja e gjetjeve për prokuroren Rovena Gashi, e cila nuk u paraqit para vetingut dhe nuk dërgoi atje as avokatin. Megjithatë, diskutimi vijoi. Rovena Gashit ju gjetën probleme të mëdha me pasurinë e saj. Lidhemi tani me Anila Hoxhën, e cila ndodhet pranë ambienteve ku po mbahet seanca për gjyqtarin Gjezair Zakajori. Anila, nisim raportimin me çështjen e prokurores Rovena Gashi. Cila është arsyeja që ajo nuk u paraqit në veting? Genta, atëherë Rovena Gashi në fakt e ka bojkotuar procesin e vetingut ndaj saj. Pak përpara se të niste seanca dëgjimore e vetingut, zonja Gashi publikoi një letër të hapur për mediat, në të cilën jepte arsyet se pse ajo refuzonte të dilte para komisionerëve të vetingut. Sipas saj, procesi i vetingut ndaj saj është i paragjykuar, nuk është zhvilluar hetimi plot dhe gjithë procesi gjatë komunikimit me elektronik me zonjën prokurore ka qenë në shkelje të kushtetutës. Sipas saj nuk janë marrë parasysh 38 prova të reja nga komisionerët e vetingut në mënyrë që të shqyrtoheshin përpara se të dilin në seancë publike. Madje ajo ka guxuar më tej në letrën publike, duke e konsideruar sallën ku mbahen seancat e vetingut si një arenë diskriminuese ndaj njerëzve të drejtësisë me qëllim për të eliminuar pushtetin e tretë gjyqësor. Por ndërkohë, pavarësisht konstatimit të zonjës Gashi, e cila mungoi jo vetëm vetë, por dhe nuk ishte as përfaqësues në seancën e vetingut, komisionerët e vetingut deklaruan gjetjet. Sipas raportit i LDKP-is, zonja prokurore, zonja Rovena Gashi, ka kryer deklarim të rrem. Problemet asaj i dolën dhe ju evidentuan nga hetimi administrativ i vetingut për 2 apartamente. Njëri prej tyre me sipërfaqe 105 metra katror, me bashkëpunësim me bashkëshortin e saj, gjithashtu prokuror zotin Drita Angina. Aty kishte paqartësi dhe madje u konstatuan si kontrata të firmosura në formë fiktive për mënyrën se si është bler ky apartament. E po ashtu edhe një apartament tjetër në Tiranë me sipërfaqe 121 metra katror, për të cilin gjithashtu u konstatua se mënyra se si është dhuruar ky objekt nga babai i saj zoti Nureddin Gashi ka dyshime për mënyrën se si është dhuruar, pasi ky shtetas nuk ka të ardhurat të justifikuara sipas gjetjeve të komisionit të vetingut. Vendimi për prokuroren Gashi do të jepet në datën 25 Korrik. Gjithsesi, pra, gjetjet e KPK-s sënojnë në rënd pozitat e saj. Ndërkaq, Anila, si përfundoi seanca për gjyqtarin Gjezair Zakajori? Aktualisht vazhdon që prej orës 13 të mbahet seanca e vetingut për kryetarin e gjykatës lartë, zotin Gjezair Zakajori. Ai ka ardhur në orën 13 i papërfaqësuar nga avokati dhe ndërkohë ai ka folur dhe është përfaqësuar vetë. Pavarësisht se komisionerët e vetingut deklaruan dhe thanë se Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive nuk ka gjetur shehje apo mos justifikim të pasurive nga hetimi i thelluar, thanë komisionerët e vetingut, rezulton në fakt se Zakajori nuk justifikon burimin e të ardhurave për disa objekte. Bëhet fjalë që nga
apartamenti i tij me sipërfaqe 293 metra katror këtu në Tiranë, një zyrë bibliotek bodrum këtu në Tiranë, por pavarësisht kësaj, kryetari i gjykatës së lartë, zoti Gjezair Zaganjori, e ka justifikuar burimin e këtyre aseteve pasurore, të gjitha këto si të justifikuara dhe të ardhura, sepse sipas tij ai kishte të trashëguar nga familjarët e bashkëshortes një truall në të cilin është ndërtuar një pallat këtu në Tiranë. Bëhet fjalë për një zonë në fakt mjaft të shtrenjtë në Tiranë dhe menjëherë mbasi ky truall është privatizuar dhe është kryer një ndërtim me kontributin e gjithë të afërmëve të zotit Zaganjori, në këtë mënyrë ai thotë se më pas është formalizuar edhe kontrata për pronësinë e këtyre objekteve që siç e thasëm sipër janë një apartament në Tiranë, bibliotek, zyrë e të tjera. Zoti Zaganjori në fakt ka folur sapo ka përfunduar seanca dëgjimore, ai ka folur për më shumë se një orë, duke justifikuar jo vetëm faktin që ka një jetë të tërë në sistemin e drejtësisë, por dhe faktin se ai ka të ardhurat të mjaftueshme edhe nga jeta e tij akademike, qoftë në Shqipëri, por dhe nga jeta akademike jashtë vendit, sikurse në Gjermani. Po pavarësisht kësaj, Komisioni i Parë Rikualifikimit konsideroi si gjetje të saj nga hetimi i thelluar edhe faktin se kryetari i gjykatës së lartë, po ashtu antari i gjykatës së lartë, më herët ai ka qenë dhe antari i gjykatës kushtetuese, nuk justifikon as shpenzimet e shkollimit për dy fëmijët e tij. Njëri nga djemtë është shkolluar në Angli dhe tjetri është shkolluar në Gjermani. Ne presim që të dalë zoti Zaganjori, po me sa kuptoj dera është mbyllur dhe nuk mund të parashikojmë, po pavarësisht kësaj në rast se zoti Zaganjori del nga kjo derë, ne do të rilidhemi sërish. Po unë të falenderoj, do të jemi në pritje dhe ashtu do të bëjmë, do të lidhemi menjëherë sapo zoti Zaganjori të jetë i gatshëm për të folur për mikrofonin e Top Channel. Vijojmë me të tjera lajme. Komiteti Shqiptar i Helsinkit e fitoi betejën për të mësuar informacionet e mbajtura sekret. Ndërkohë, lidhemi dhe njëherë më njofton regjia. Unë jam njëri i ligjit, derdha respektova procesin, dhash të gjitha sqarimet e mia, me dokumente, me argumente, prandaj ju falenderoj shumë. Ju thasi ju kishit dorëzuar data u përcaktuara. Unë mendoj që i kam dorëzuar dokumentat e duhura, tash nuk e di. A mendoni se është bërë një hetim i duhur dhe i thelluar ndaj jush zoti Zaganjori, dhe a keni ju besim te procesi vettingut se do jap vendimin e duhur? Nuk e di, atë do ta shohim, sepse unë të gjithë dokumentet që i kam pas, mas dash të shkoj deri në Gjermani që unë të marr të gjitha dokumentet që kërkoj. Ju lutem, ju falenderoj shumë. Kjo pra ishte dhe deklarata e zotit Gjezair Zaganjori, kryetari i gjykatës lartë, me njëherë pas seancës ku u bën të ditura gjetjet e komisionet e KPK-s pra për të. Vjojmë me të tjera zhvillime. Komiteti Shqiptar i Helsinkit e fitoi betejën për të mësuar informacionet e mbajtura sekret për 200 njerëz të drejtësisë që kanë rezultuar me lidhje me krimin dhe korrupsionin. Sipas Drejtorisë së Informacionit të Klasifikuar e njohur si DSIK, nga 800 subjekte rivlerësimi në procesin e vettingut, 200 prej tyre kanë rezultuar të papërshtatshëm për të vazhduar detyrën. Kontaktet e papërshtatshme të evidentuara për këto 200 subjekte janë në lidhje me shkaqe të tilla si për krimin organizuar, korrupsionin, në formën e një takimi, komunikimi elektronik apo çfarëdo lloj mënyre tjetër takimi të qëllimshëm, që nuk është në pajtim me ushtrimin e detyrës nga subjekti i rivlerësimit. Ky informacion i konsideruar si sekret, tani më mund të ndahet me publikun, pasi DSIK dhe Inspektorati i Lartë i Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurisë janë të detyruara të japin informacion mbi subjektet që nështrohen vettingut dhe që kanë rezultuar të papërshtatshëm për të vazhduar detyrat. Këtë detyrim e ka përcaktuar gjykata administrative, e cila i ka dhënë të drejtë kërkesës së Komitetit Shqiptar të Helsinkit, që i kishte kërkuar DSIK-s informacion statistikor mbi numrin e subjekteve që i nështrohen vettingut dhe që kanë rezultuar të papërshtatshëm për të vazhduar detyrat. Gjykata administrative ka vlerësuar se dhëna statistikore mbi subjektet që kanë rezultuar të papërshtatshme për të vazhduar detyrën ka interes të madh për publikun dhe si e tillë duhet u vihet në dispozicion palëve të interesuara. Një shpërthim ndodhi në orët e para të mëngjesit të sotëm në një ambient bosh pronë e ndërtueses Drita Lulo. Shpërthimi i shkaktoi vetëm dëme materiale edhe ndaj disa mjeteve që ndodheshin në rrugë. Emri i ndërtueses është bërë njohur gjatë seancës së vettingut të gjyqtarit Fatos Lulo, i cili tha se e motra i kishte dhënë borxh $500.000. Dyqani Drita Lulës në rrugën Ymer Kurti pranë postës numër 8 në kryeqytet u hodh në erë. Pronarja mësohet se është motra e ish antarit të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo, i shkarkuar nga vettingu më 23 mars. Në dyqan nuk zhvilloi asnjë aktivitet biznesi dhe prona ishte nxjerrë në shitje prej disa kohësh.
Nga shpërthimi fatmirësisht nuk pa të lënduar në njerëz, por dëme të konsiderueshme materiale. Përveç dritareve të thyera në disa kate edhe të ndërtesat përballë, edhe 4 automjete që ishin parkuar aty pranë pësuan dëmtime. Shpërthimi fuqishëm që ka tronditur banorët e zonës ka ndodhur rreth orës 2 pas mesnate. Ndërkohë sipas burimeve policore besohet se në këtë dyqan është vendosur më shumë se 200 gram lëndë eksplozive. Policia thot se po heton mbi ngjarjen, ndërsa sipas informacioneve pronarja e dyqanit, motra e gjyqtarit, aktualisht ndodhet jashtë vendit. Uniformat blu po hetojnë nëse ngjarja ka lidhje me detyrën e vëllait të saj, Fatos Lulo, të cilin Komisioni i Pavarur i Kualifikimit e shkarkoi për mungesë të lishme të burimeve financiare dhe deklarim të rremtë të pasurisë. Në një takim me kryetarët e bashkive, kryeministri Rama i ka kritikuar ata se nuk bën sa duhet me fondet për turizmin dhe se duhet më shumë bashkëpunim. Kemi parë që për 20 e kusur vite me radhë janë bërë investime në rrugë rurale, po nuk është se kanë ndryshuar në mënyrë përmbajtësore trajtën dhe ecurinë e zhvillimit rural. Nuk është se kanë ndryshuar në mënyrë përmbajtësore trajtën dhe ecurinë e ekonomisë së familjes që jeton në fshat. Në gjithë procesin e aplikimeve për skemat e mbështetjes në bujqësi, kontributi bashkive ka qenë minimal. Ne kemi qenë detyruar ta rihapim thirrjen për projekte në agroturizëm, si rezultat i mungesës projekteve. Pra, kemi vënë në dispozicion një shumë të konsiderueshme për buxhetin e shtetit, që do t'jetë mbështetje drejt për ata që investojnë në agroturizëm, dhe numri i projekteve që kemi marrë ka qenë 10 herë më i vogël se numri i bashkive që kemi. Dhe është për ta keq që gjithë diskutimi i kryetarit bashkive kur vjen puna tek fshati është rrugë. Lulzim Basha foli sot për aksionin politik të Partisë Demokratike në lidhje me çështjen e teatrit, reformës në drejtësi dhe reformës zgjedhore. Po le të lidhemi me gazetaren Merita Haklaj, e cila ndoqi deklaratën e zotit Basha. Përshëndetje Merita Haklaj, cila do të jenë hapat që do të hedhë opozita në lidhje me këtë çështje. Përshëndetje Genta, Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, në pikën e parë të deklaratës së tij, pikërisht për çështjen e teatrit, kauzën e së cilit e ka ngritur gjatë gjithë këtyre ditëve, ka kërcënuar pikërisht kompaninë Fusha, e cila ishte e para që bëri një ofertë të pakërkuar për ndërtimin e teatrit të rikombëtar, por edhe një sërkullash në zonën rreth teatrit kombëtar. Kërcënimi i zotit Basha ishte se nëse do t'i vijnë minat teatrit kombëtar, do t'i vijnë minat edhe kullave që pritet të ndërtohen aty me ligjin e sapo kaluar në parlament dhe në fakt për të cilin presidenti i Republikës ende nuk ka dhënë një përgjigje nëse do ta dekretoj apo jo. Sipas zotit Basha, me ardhjen e demokratëve në pushtet, pritet amendimi i ligjit antimafia i cili do të mundsoj edhe konfiskimin e pasurive që mund të krijohen në bazë të këtij projekti pranë në zonës së teatrit kombëtar. Zoti Lulzim Basha foli gjithashtu edhe për shqetësimin e ngritur edhe nga qeveria, por edhe nga komisioneri për zgjerim Johannes Han lidhur me çështjen e shkollës së magjistraturës, ngërçin për caktimin e magjistratëve të rinj, por edhe studentëve që do duhej të fillonin në vjesht, por ligji i amenduar sipas reformës në drejtësi nuk e krijon më këtë, pasi nuk është ngritur asnjë për institucioneve të reformës në drejtësi dhe në rastin konkret Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Në kushtet kur asnjë prej këtyre institucioneve nuk është ngritur, Lulzim Basha tha se një ndryshimi i një ligji për futjen në shkollë të disa studentëve që do të mbarojnë këtë shkollë të magjistraturës pra pas 3 vitesh do të ishte thjesht një ankeplas i vendosur në një trup pa gjymtyr dhe pa kokë, siç e personifikoi ai stadin aktual të reformës në drejtësi 2 vite pas miratimit të paketës kushtetuese. Zoti Basha ka deklaruar se Partia Demokratike është për një reformë ligjore e cila i kthen të gjitha ligjet në kuadër të reformës në drejtësi në paketën kushtetuese të 22 Korriku 2016, si kundër edhe ka nënvizuar çështjet kryesore që duhet të adresoj reforma zgjedhore. Sipas tij, pa vullnet politik, asnjë reformë sado e shkruar mirë nuk do të funksiononte. Kreu Demokrat gjithashtu paralajmëroi
parashtroj edhe angazhimin në bazë të Partisë Demokratike si me zgjedhjet e saj të brendshme, por edhe me një hartim të një programi politik dhe elektoral të cilit do t'ja u paraqes qytetarëve shqiptar edhe në kuadër të zgjedhjeve të pritshme vendore. Basha mohoi kategorikisht një mundësi pakti për bashkëqeverisje mes tij dhe kryeministrit Edi Rama. Këto agenda ishin pikat kryesore të bashkëbisedimit të sotëm të kryetarit të opozitës Lulzim Basha me gazetarët. Merita Aklaj, faleminderit për informacionin. Aktorët sot përsëritën kërkesën e tyre ndaj presidentit Ilir Meta që të mos dekretohet ligji për teatrin. Shqetësimet e taja paraqitën edhe ambasadores Komisionit Evropian këtu në Tiranë, zonjës Romana Vlahutin. I bëjmë edhe një thirrje në emër të aleancës, zotit president, të mos dekretoj këtë ligj, përsa kohë që në këtë vend akoma nuk ekziston gjykata kushtetuese, e cila do të na jepte ne mundësi që të bënim rekurse apo apelime për këtë ligj, të cilin ne e kemi cilësuar që në fillim të padrejtë. Këtë thirrje Alianca për Mbrojtjen e Teatrit e bëri pas takimit me ambasadoren e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin. Pothuajse një javë rrët, Alianca i dërgoi një letër zyrtarëve të Evropian ku përveç Vlaudin përfshihej edhe Komisioni Han, që projekt ligji që hap rrugën shembjes së godinës ekzistuese është në kundërshtim me marrëveshjen e stabilizim asociat. Ndërsa në premtes ata morën këtë përgjigje ambasadoria në ditët e saj të fundit në detyrë. Morëm edhe firmimin se po shikon në vëmendje obligimet e Shqipërisë në lidhje me marrëveshjen e stabilizimit dhe asociimit dhe gjithashtu edhe në raport që ka Shqipëria me dhe se do të marrim një përgjigje besoj dhe nga komisioni këtu se çfarë do të kjenë do të gjej mbi këtë çështje nga shkëta. Takimit Aleanca i parashtroi ambasadores ashtu çështjes historike dhe kulturore, si dhe çështjen e së drejtës publike mbi sipërfaqe publike. Ata parashtruan si pa konstruktuar godinën e teatrit. Prej muajt shtator nis aplikimi për të pajisur me tapi për shtëpitë e ndërtuara para vitit 1991. Pallatet e dhe nuk janë të gjitha ta janë 70.000 ndërtime. Përfitues janë edhe pronarët e shtëpive mesjetare. Qeveria ka mirëruar një vendim i cili synojë ngërçin e pronësisë për banesat e ndërtuara para vitit 1991. Drejtori Lajme shpjegoi se çfarë hapash duhet për të marrë dokumentin e pronësisë. Aplikuesi duhet të paraqesi pranë zyrave tona vetëm kërkesën për regjistrim dhe se çfarë dokumentash zotëron. Nuk duhet të ndjeki pastaj zyrë me zyrë dokumentat tjera që i kërkonin vendimet pararendëse. Aktualisht janë rreth 60.000 banesa të ndërtuara para vitit 91 për të cilat pronarët nuk kanë mundur të marrin dokumentin e pronësisë, duke përfshirë dhe banesat në lagjet mesjetare të qyteteve si Berati, Gjirokastra apo Shkodra. Sipas Lames, arsyeja për këtë ngërç ka qenë neglizhenca e institucioneve, mungesa e dokumentacionit nga pronarët, por edhe procedurat burokratike. Zgjidhja e problematikës së përcaktimit dhe verifikimit të pronësisë i takon institucionit për ta ndjekur dhe për t'i dhënë rrugë. Dhe treta që është shumë e rëndësishme, kalimi pronësisë të truallit ku janë ndërtuar këto objekte bëhet falas deri në masën 300 metra katrore dhe i jepet mundësia qytetarëve për të blerë dhe rripa apo copa toke pa funksion që i kanë brenda ndërtimeve të tyre. Duke filluar nga shtatori, të gjithë pronarët e këtyre banesave duhet të aplikojnë për marrjen e pronësisë në sportelet e Aluiznit. Sipas Lames, këta qytetarë duhet të dorëzojnë të gjithë dokumentat që zotrojnë dhe më pas e gjithë procedura deri në dhënien e pronësisë do të kryhet nga vetë Aluizni. Mbi 5 muaj ishte blokuar dhënia e patentave të reja për drejtuesit e automjeteve. Bllokimi u justifikua se kishte ardhur për shkak të një tenderi dhe shumë drejtues mjetesh rrezikuan edhe punën e tyre. Por sot ministri Gjiknuri lajmëroi se është gjetur një zgjidhje dhe janë printuar 40.000 patenta të reja. Problemi i pajisjes së qytetarëve me leje drejtimi duket se është zgjidhur. Pas mungesës disa mujore të pajisjes që printonte lejet e drejtimit, për shkak të një problemi politik që bllokoi procedurat e prokurimit, Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor për një muaj ka prodhuar mbi 40.000 leje drejtimi. Gjatë ditës së premte kanë tërhequr lejet e tyre qytetarët që kishin aplikuar në datën 16 korrik dhe situata pritet të kthehet në normalitet. Këtë fakt e konfirmon edhe vetë Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, i cili inspektoi shërbimin që ofrohet në Drejtorinë Rajonale të Tiranës.
Sipas gjiknurit, tani më çdo shërbim është i hapur dhe problematikave që dalin u jepet zgjidhje në çast. Gjithçka është e hapur, është transparente, përfshirë edhe drejtuesit e seksioneve të cilët mbulojnë shërbimet tu, janë të vendosur njësoj me sportelin. Do të thotë që çdo lloj problemi që mund të haset në moment, nuk është se duhet pretet disa ditë për të bërë një ankesë, por përkundrazi, shkohet direkt tek menaxheri, tek eprori direkt në mënyrë që të gjendet zgjidhja. Një praktikë e tillë shërbimi pritet të aplikohet edhe në drejtoritë rajonale në të gjithë vendin. Varfëria mund të lërë edhe analfabet. Në një familje që jeton në Mirim në fshatin Strikçan të Bulqizës, nëna thotë se jo vetëm nuk ka me se t'i ushqej 4 fëmijët e saj, por edhe në shkollë nuk mund t'i dërgoj më në shtator. Në shtëpinë e familjes Gjikola në Strikçan të Bulqizës ka mbetur vetëm pak miell për të ushqyer. Milli i funit, kom ble bërç, netën ka lamat 4 ditë pa bukë me kumbla. Që për vdekjes së kryefamiljarit 6 muaj më parë, familja prej 5 antarësh e Malvina Gjikolës jeton vetëm me 12.000 lekë në muaj. Në një shtëpi në kushte të mjerueshme, parat nuk dalin as për të ngrënë. Nëna mundohet çdo ditë të sjellë ndonjë para nga shitja e mollëve. Çfarë do bëj unë këtene? Çfarë do hap me haset nene? Nuk kam asnjë ushqim, më u dhan kalamajt me han. Shtëpia do ushqim. Ato ra mren, kalamajt kanë frajk me net mren. Varfëria nuk zgjedh, por në fshatrat e thellë si ky ku jeton familja pa baba, të jesh i varfër do të thotë mbjetosh në kushte ekstreme të sakrificës. Në këtë familje, ata që do ta paguajnë më shtrenjtë janë fëmijët, të cilët nëna mund të mos i dërgojë më në shkollë për shkak se nuk ka para t'u blejë as libra. Mbi 400 persona janë ankuar ditët e fundit për mashtrim me thirrje telefonike me prefiksa të huaj. Dëmi në total është 500.000 lekë. Ekspertët e AKEP, institucionet që kujdeset për të mbrojtur qytetarët nga këto mashtrime, japin këshilla se si të mbrojeni edhe nga mashtrimi me e-mailet. Mashtrimi me thirrje telefonike nga numrat me prefiks ndërkombëtar janë paditur nga 400 persona. Dëmi i krijuar është rreth 500.000 lekë. Nga publikimi i rasteve të para, fluksi i thirrjeve ka rënë, por ende nuk është zbuluar origjina. Janë rreth 400 ankesa që janë drejtuar operatorëve nga pajtimtarët e tyre dhe nga një operator na është dhënë vlera financiare që është rreth 500.000 lekë, e cila është tarifuar, por njëkohësisht operatori ka marrë masë dhe ka rimbursuar. Këtë shumë pasi ka vërtetuar që këto janë numra mashtrues. Një mashtrim tjetër edhe më i rrezikshëm ku përdoret e njëjta skemë me thirrje telefonike është dërgesa emaileve nga të huaj të panjohur, ku kërkojnë para. Thjesht e gjeneron në mënyrë automatike me software, ku mund të ketë adresa dhe dërgon emaile që të vinë. Shpesh ka dhe sisteme mbrojtëse nga këto emaile. Këshillohet për të çohet të spam dhe nuk të vinë më nga kjo adresë. Megjithatë ato mund të vinë nga një adresë tjetër. Gjeneron si punë këtyre thirrjeve. Po i hape edhe të ashtu të instalojë një program spyware apo virus në kompjuter. Ato dëmtojnë që mund të marrin dhëna personale, sidomos nëse ke përdorur e-banking apo online payment, në këto që bëhet me karta krediti, ato i gjuajnë. Për të evituar çdo skemë mashtrimi, AKEP rekomandon të mos kuriozoheni nga numra apo emaile të pazakont. Në rastin e parë mos ju përgjigjni dhe ktheni telefonatën, në të dytën mos klikoni linket në emaile. Kështu do të jeni të mbrojtur. Malazezët ju përgjigjen shqetësimit të Donald Trump se mund të jenë ata